Zgjedhjet e parakoshme parlamentare nuk do të mbahen më 12 prill. Vendimi ende nuk është zyrtarizuar për liderët e partive politike. Një zër janë deklaruar për shtyerje të votimeve. Për këtë temë ata do të takohen nesër në prezencë edhe të presidentit Stevo Pendarovski, ndërsa ndërkohë kërkojnë që të respektohen dhe implementohen vetëm masat dhe rekomandimet e qeverisë. Në këtë periudhë, sipas kreut të LSDM Zoran Zaev, nuk ekzistojnë kundërshtar politik, por vetëm një kundërshtar kundër të gjithëve. Severna Makedonia, regionot, Evropa, i golem delot svetot. Në periud kur Maqedonia e Veriut, rajoni, Evropa dhe bota përballen me sfidën më të madhe shëndetësore në historinë më të re botërore, është më së qartë se kushtet nuk lejojnë mbajtje normale të zgjedhjeve. Andaj, në emër të LSDM-s, ftoj të organizohet takim liderësh të kryetarëve të partive politike, në të cilin do të bisedohet për shtyerjen e zgjedhjeve. Tani nuk është koha për kundërshtar politik, tani kemi vetëm një kundërshtar, koronavirusin. Edhe kryetari i VMRO të PMNE-s Kristian Mickovski përmes një konference për media kërkoi publikisht takim për shtyerjen e zgjedhjeve, ndërsa këtë kërkesë ai në një bisedë përmes telefonit ja ka parashtruar edhe presidentit Stevo Pendarovski. Zemishtete den izbori koga vojna prostoria. Para mendoni ditën e votimit kur në një hapësirë ku ka votim të mira votuesve që rrethojnë me silograf dhe do të kenë kontakt personal me antar të këshillit zgjedhor. Këto janë situata kur njeriu zgjedh mes interesit personal dhe të shtetit dhe këtë e them për shkak se më shumë siguri VMRO DPMN do të fitojë në zgjedhjet me dallim bindës. Por, njëkohësisht, mbajtja e zgjedhjeve nënkupton ekspozim të mira qytetarëve në rrezik për shëndetin e tyre dhe shpërndarjen e koronavirusit. Unë, në këto momente, pa asnjë dyshim, e zgjodha interesin e qytetarëve dhe shtetit. Prandaj sot në mëngjes, kërkova thirrje të takimit të liderëve tek presidenti Stevo Pendarovski me pikë të rendit të ditës, anulimin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare me qëllim mbrojtjen e shëndetit të qytetarëve. Idenë për shtyerjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare që duhet të mbaheshin më 12 prill e ka pranuar edhe kryetari i BDI-s Ali Ahmeti, njoftuan përmes një kumtese nga kabineti i tij. Prioritet absolut i gjithë secilit prenesh, në veçanti neve që jemi në shërbim publik, është qytetari dhe shëndeti publik. Zgjedhjet e fushata janë çështje fundit në radh dhe në agjendën e prioriteteve tona, por arsye se të gjitha kapacitetet tona njerëzore, intelektuale dhe institucionale, i kemi vënë në shërbim të gadhnimit në betejën e përbashkët kundër virusit. Me zgjedhjet e fushatën do të merrimi pasi të mposhtim këtë kërcënim, ndaj të gjithë neve dhe bashk ju sugjeroj se do ta mposhtim. Ne jemi tërsisht të përkushtuar në adresimin e gjendjes me COVID-19 dhe do t'ja dalim në ndihmë qytetarëve, mjekëve dhe ekonomisë. Shëndeti i pari. Nga Partia Alternativa kanë thënë se për ta, shëndeti i qytetarëve është më i rëndësishëm se zgjedhjet. Andaj Partia Afrimgashit vlerëson se zgjedhjet duhet të shtyhen dhe të gjithë duhet të koncentrohen vetëm në tejkalimin e sfidës aktuale. Në kohën kur krejt bota po merr masa për parandalimin e infektimit të njerëzve nga virusi COVID-19, edhe Alternativa, si parti politike në vend, e cila para çdo interesi tjetër e ka interesin e qytetarëve, gjykon se zgjedhjet e paracaktuara për 12 prill 2020 duhet të shtyhen për një datë tjetër, e cila do të jetë dakorduar nga të gjithë partitë politike në vend dhe në kushte kur nuk do të kemi presionin e pandemisë që ka kapluar botën. Sot, kur gjithë ne jemi të brengosur për jetët e qytetarëve tanë, nuk ka asnjë kuptim që të mbahet fushatë zgjedhore. Aq më shumë që këto janë ditët kur neve, më shumë se kurdoherë, na duhet më shumë solidarizim dhe më shumë kohezion. Paraprakisht, partitë politike shpallën moratorium për të gjitha aktivitetet partijake dhe politike.